أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. Me të vërtet falenderimi i takon vetëm Allahut subhanahu wa ta'ala. Atë falenderojmë dhe vetëm për i ti falje dhe ndihim kërkojmë. Atë të cilin Allahut subhanahu wa ta'ala e ka ullzuar nuk ka se kusht të humbë. E atë që Allahut e ka humbur nuk ka se kusht të ullzoj. Dëshmoj dhe deklaroj që vetëm Allahu i vetëm dhe pashok është aji që e meriton adhurimin, dhe se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahut. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'anin Kerim: Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. O ju të cilët keni besuar, friksohuni Allahut një frikë të vërtet dhe mos vdisni vetëm se duke qenë musliman. Gjithashtu thot Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'anin Kerim: Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wa taqullaha alladhi tasa'aluna bihi wal arham Inna Allaha kana alaykum raqiba. O ju njerëz, friksohuni Allahut krijuesit tuaj, i cili ju ka krijuar ju nga një vetvete e vetme, Ademi alayhi salam, dhe prej tij krijoi bashkëshortën e tij Hawa, dhe prej atyre të dyve krijoi shumë burra e gra. Friksohuni Allahut me emrin e të cilit përbetoheni dhe ruani lidhjet tuaja fara fisnore, se më të vërtet Allahu është mbi mbikëqyrës. Thot Allahu Azza wa Jalla në Kur'anin Kerim: Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. O ju të cilët keni besuar, friksohuni Allahut dhe flisni fjalë të drejta. Ju amundëson ju Allahu i lartësuar të veproni vepra të mira, e kush i bindet Allahut dhe të dërguarit të tij, më të vërtet që ka fituar një fitore të madhe. Amma ba'du, fa in asdaqal hadithi kitabullah wa khairul hadi هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. في على ما يمير أش في على الله عز وجل ulzimi më i mirë është ulzimi Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Veprat më të këqija janë risitë në fe. Çdo risi është bidat dhe çdo bidat është në humbje dhe çdo humbje është në zjarr. Rawa Muslimun fi sahihihi an Abi Umamah al-Bahili radiyallahu ta'ala anhu warda qala rasulullah
صلى الله عليه وسلم اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. اقرأوا الزهراوين البقرة وسورة آل عمران فإنهما تأتيان يوم القيامة كأنهما غمامتان أو كأنهما غيايتان أو كأنهما فرقان من طير صواف تحاجان عن أصحابهما. اقرأوا سورة البقرة فإن أخذها بركة وتركها حسرة ولا تستطيعها البطلة. ترانسبدون إمام مسلم صحيح ندي جاء أبي أمامة الباهلي رضي الله تعالى عنه وأرضاه إزلي توتس بيغمبير صلى الله عليه وسلم كثان اقرأوا القرآن لتزويني قرآن لتزويني قرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. سبسا قرآني دودفي ديتن اكياميتت درميت سوس لأصحابه. أصحاب الشومسي إفيال الصاحب نجوهن عرابة دودت شوشروس për poseduesit e Kuranit, për shoqëruesit me Kuranin, me librin e Allahut Azza wa Jall, nuk është me patjetër ta dish përmendesh, edhe pse ka argumente të shumta të cilat nxisin për memorizimin e librit të Allahut subhanahu wa taala, por padyshim se më parsorja është njohja e halalit dhe haramit, e dispozitave islame të ardhura në librin e Allahut subhanahu wa ta'ala dhe puna me to. Lexojeni Kur'anin fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabihi, sepse Kur'ani ditën e kiametit do të vijë ndërmjetësues për poseduesit, për shoqëruesit me të, për njerëzit që në ditën dhe natën e tyre e kanë pjesë të përhershme, të pashkëputshme librin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Kur'ani yashfa'u li sahibihi yawm al-qiyamati, ndërmjetëson tek Allahu azza wa jall për falje, për mëshirë, për lartësim, gradash për shpëtim. Yawm al-qiyamati libri Allahu azza wa jall, al-Qur'anu libri Allahu subhanahu wa ta'ala, yashfa'u li sahibihi yawm al-qiyamati. Më pas kësaj nxitje të përgjithshme, e cila është për tërë librin e Allahut Azza wa Jall, vjen një veçim për dy nga surat në Kur'anin Kerim, dy surat më të gjata. Iqra'u az-Zahrawayn. Lexojini këto dy surët ndriçuese, Az-Zahrawayni, shumë si dyshësi i fjalës Zahra, që do thot gjë e cila ndriçon. Lexojini këto dy surët ndriçuese, me të cilat njeriu ndriçohet me diturinë e ardhur në to në këtë jetë. Gjithashtu nga të punuarit me urdhresat dhe të ndalimi nga ndalesat e ardhura në këtë sure, duke punuar me këto dispozita në këtë jetë, i ndriçohet rruga gjithashtu yawm al-qiyamati. Iqra az-Zahrawayni, lexoni këto dy sure ndriçuese, fe in surat al-Baqara, thot al-Baqara wa surat Ali Imran, surën Baqara dhe surën Ali Imran. Në rënditje në mushaf është surja e dytë dhe surja e tretë. Al-Baqara wa Ali Imran.
Surën Bekara dhe Surën Ali Imran. Fe innehuma, sepse këto dy sure, te tijani e umel kijameti, do të vinë ditën e kiametit, ke ennehuma gëmametani, sikur të jenë dyre, au ke ennehuma gëjajetani, gjdo gjë e cila të mbulon nga sipër, në formën e reve, emërtohet në këtë formë në gjuhën arabe, gëmametani, au gëjajetani, argument shtesë mbi grupet të cilat kanë hije yawmul qiyamati, në ditë në të cilën nuk ka hije përveç asaj që Allahu Azza wa Jall jep në atë ditë për të shpëtuar nga ai nxehtë, nga ato vështirësitë të asaj dite. Suratu Bakara dhe Suratu Ali Imran të tijani vinë ditën e kiametit në dyre, au ka ennehuma firkani min tajrin sawaf, ose si tjenë dy tufa me zojsh të cilët kanë hapur krahët, tu hajjani, përveç pjesës të ardhur në tërsin e librit të Allahut Azza wa Jall, i cili ndërmjetëson për personin që e ka lexuar dhe ka punuar me të, por ka nevoj se ka mangësi, ndërmjetëson libri Allahut Azza wa Jall yawmul qiyama. Përveç kësaj, këto dy sure vinë në këtë pamje, tu hajjani an ashabihima, tu hajjani, mbrojnë personat që i kanë poseduar dhe i kanë punuar me dispozitat e ardhura në këto sure. Atë ditë ku nuk flasin më gojët, nuk ka shpëtim përveç asaj që Allahu Azza wa Jall jep. Këto dy sure tu hajjani an ashabihi ma yawmul qiyamati. Argumentohen, mbrojnë personat që kanë lexuar dhe punuar me këto dy sure. Pas kësaj theksohet një veçim tjetër po në pjesët e Kur'anit, iqra'u surat al-Baqara. Nxit për leximin e tërë Kur'anit, më pas për leximin e surës Baqara dhe Ali Imran për rëndësinë që kanë. Sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam tregonin se çdo kush i cili kishte mësuar surën Bakara dhe surën Ali Imran, i kishte mësuar, i kishte kuptuar, kana ya'dhumu fi a'yunina, e shikonim të madh në sytë ton, e shikonim njëri të dijes, ai i cili dinte surën Bakara dhe surën Ali Imran, dhe e gjen në shprehet e tyre, ai din surën Bakara, a i din surën Bëkara dhe surën Ali Imran. Dhe morali sahabeve radiallahu ta'ala anhum e gjmain ishte se nuk kalonin në 10 ajetet të tjera nga Kurani pa i mësuar mirë ato 10 ajetet të cilat po i lexonin, ti mësonin dhe të punonin me to, dhe e sa e shikonin që e kishin përsosur dijen së bashku me punën në këto ajete, kalonin në 10 ajete të tjera. Kështu ishte morali i të mësuarit dhe të punuarit me dijen tek sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe jo të bëhet si që bëjnë disa njerëz, e kalojnë ajetin e librit, në librin e Allahut Azza wa Jall, ose ajetet të tëra në të cilat ndalohemi min idhamil kebairi, ka mëkatet e mëdha, marre ke ellem jesmaha, kalon si kur nuk i ka dëgjuar, apo si kur në dëgjimin e ti ka shurdhëri. Iqra'u surat al-Baqara, lezojni surën Baqara,
فَإِنَّ أَخْذَهَا بَرَكَ. Marja e kësaj sure, ta mësosh atë, ta lexosh, të jetë pjesë në programin tënd. Ka pas nëse leve të cilët e lexonin ditën dhe natën, sepse ishte e njohur tek ata në dijen e tyre se suratu Bakara dhe suratu Ali Imran ishin siguri nga nifaku. Iqra'u surat al-Baqara, lexojini surën Baqara, akhduha baraka. Marja e kësaj sure është bereqet, është mirësi. Wa tarkaha hasra, pendohet njeriu, do të pikëllohet, do të bi pishmanit nëse e lën këtë sure, lën mësimin e saj, lën diturinë në të dhe lën punën në këtë, lën punën me këtë sure. Wala tastati'u hal batala. Këtu ndoshta shumë njerëz gjejnë nxitjen më të madhe. S'ka pengesë. Dhe pse do të ishte ndrysh më mirë. Wala tastati'u hal batala. Magjistarët nuk i bëjnë ball kësaj sure, do të thotë lexuesi i surës Bakara është fi hisnin hasinin, është një mburoje. Mburoje të madhe të fort, nuk thyet, nuk përqohet, kjo mburoje nga magjistarët, dhe kjo realizohet me surën Bakara. Nuk i bëjnë balë, nuk e thyen dot, nuk e kalojnë dot këtë mburoje, magjistarët. Ka njerëz që friksohen nga sherri i magjisë, më shumë se rreziku i devijimit. Dhe kur e dëgjojnë këtë pjesë, kapën fort pas kësaj. Nuk ka pengesë të jetë shkak nxitës, të ruhesh nga shejatinët, nga magjia, nga magjistarët. Por duhet të dish se ajo që duhet të jetë nisma kryesore është tahqiqul ubudiyya, realizimi i adhurimit të Allahut Azza wa Jall, wal imtithalu li awamirihi. Të bësh ashtu si që e urdëruar, o që ti nabu në wahi dhe të largohesh nga gjërat prej se cilave jenë ndaluar. Suratul Baqara ka një veçanti më të madhe se sa surat e tjera. Nxitje e përgjithshme për leximin e Kur'anit, më pas nxitje e veçantë për leximin e surës Baqara dhe surës Ali Imran, më pas në veçanti leximin e surës Bakara, në të cilën kanë thënë djetarat fiha elfu emrin wa elfu nehjin wa elfu hukmin wa elfu khabarin. Ka 1000 urdhresa, 1000 ndalesa, 1000 dispozita, 1000 lajme. Është dituri e madhe, është e nevojshme për ne të shtojmë lidhjen me librin e Allahut Azza wa Jall, qiraatan wa fahman wa amala, lexim, kuptim dhe punë. Dhe mos të ndajmë asnjërin prej tjetrës. Dhe parsoje të jetë el fahmu wal amal, të kuptuarit dhe puna, sepse nuk ka punë nëse nuk e kupton mirë. Fa'lam, mësoje. Fa'lam ennehu la ilaha illallah, wa staghfir li dhanbika. Dije, mësoje se nuk ka të adhuruar më të drejt vetëm se Allahu Azza wa Jall, dhe më pas kërko falje për mëkatin tënd. Kështu që dija është para punës. Dhe nga dija dhe forcimi i saj është gjithashtu leximi. Duhet përkujtohemi me këtë hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të kemi në ditën dhe natën tonë program me librin e Allahut subhanahu wa ta'ala, i cili është mburoj, siguri në këtë jetë dhe në jetën tjetër, shpëtim nga fitnet, forcë për besimin dhe gjallërinë me imanin tënd në këtë jetë, garanci për shpëtim yawm al-qiyamati, do të vish dhe përpara është suratu Baqara dhe suratu Ali Imran.
Nuk është e veçantë vetëm për nxënësit e dijes. Çdo kush nga muslimanët mund ta synoj, ta kërkoj këtë mirësi, këtë vlerë, ta arrij, të shpenzoj kohën, mundin e tij për të arritur këto mirësi që Allahu subhanahu wa ta'ala ka dhënë në leximin dhe mësimin e librit të tij subhanahu wa ta'ala. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله روى مسلم في صحيحه عن أبي بن كعب رضي الله تعالى عنه وأرضاه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أبا المنذر أتدري أي آية من كتاب الله معك أعظم؟ قال قلت الله لا إله إلا هو الحي القيوم ثم ضرب بصدري فقال ليهنك العلم يا أبا المنذر ترسمتوني ما مسلم صحيح ندين أبي بن كعب رضي الله تعالى عنه وأرضاه إذلي ثوت سبيغمبي صلى الله عليه وسلم أكابيوتر O Ebu al-Mundhir është kunja e Ubej ibn Ka'bit radiallahu ta'ala anhu. I ka thënë, ja Ebu al-Mundhir, o Ebu Mundhir, a e din ti se nga libri Allahut Azza wa Jalla, të cilin ti din përmendësh, cili ajet është më i madhi? Thot Ubej radiallahu ta'ala anhu, i thash, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum. Ajo që njëhet ajeti kursi. Me dorën e ti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në formë kënaqësie i ra në krahërorin e Ubejit dhe i tha li yahni'ka al-ilmu ya Aba al-Mundhir, ta gëzosh, ti jetosh pra me lumturi, me gëzim, ta gëzosh këtë dituri. U gëzua pejgamberi alaihi salatu wasalam me përgjigjen e Ubejit radhiyallahu ta'ala anhu, a'zamu ayatin fi kitabillah, ajeti më i madh, më madhështor, s'po vlasim për më i gjatë, në librin Allahut Azza wa Jall, është ajetul kursi. Ajet për të cilin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, men qara'a ajetul kursi dubura kulli salatin, lem yemna'hu min dukhuli l-jannati, illa en yemut. Kush e lexon ajetin kursi, pas çdo namazi, nuk e ndalon atë nga hyrja në xhennet përveç se të vdesi. Pra veç vdekjes, personi i cili në vazhdimsi pas namazit lexon ajetin kursi dhe nuk është nga ata që sa jep imami selam, nxiton dali i pari tek dera, por ndalon në vendin e faljes dhe përfundon dhikrin që ka ardhur në argumentet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për dhikrin pas namazit. Nëse është me nxitim, atëherë të mjaftohet me leximin e ajetit kursi që të realizoj këtë mirësi të ardhur në këtë hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, gjithashtu tek Sahih al-Bukhari. Po për vlerën e këtij ajetit është historia e Abu Hurairës radhiyallahu ta'ala anhu, historinë të cilën tregon se i erdhi shejtani në një pamje njeriu për të marrë nga, për të vjedhur nga parat e zakatit, dhe në fund i tregoi se lexoje para se të flesh gjum ajetin kursi, sepse kjo është mbrojë nga shejtani. Ebu Hurairë radhiyallahu ta'ala anhu ja tregoi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e vërtetoi rasuli sallallahu alaihi wasallam këtë gjë. E vërtetoi pejgamberi alaihi salatu wasalam këtë të vërtetë, se ajeti kursi, leximi i ajetit kursi para se të flesh gjumë dhe jo të hapësh dyshekun dhe të zhytesh në gjumë pa bërë dhikr Allahu subhanahu wa ta'ala. Por e lexon ajetin kursi, është mburoj. Ndërsa pejgamberi alayhi salatu wasalam thot, "Men qara'a bi akhiri ayatayn min surati al-Baqara fi laylatin kafatahu." Kush i lexon dy ajetet e fundit
nga sura Bakara, amen ar rasulu, dhe në fundin e surës, në natën e ti, i lezonë këto dy ajete, i mjaftojnë, ke fetahu, i mjaftojnë, pra është siguri, është mbroj për të. Këto ajete janë në surën Bakara, janë në librin e Allahut azza wa jall. Duhet ne me pa tjetër të lidhemi me librin e Allahut subhanahu wa ta'ala, çdo ditë e cila vjen është më e vështirë se ajo që shkoi. Shpëtimi, siguria e vërtet, e përhershme, e pathyeshme është vetëm në librin e Allahut subhanahu wa ta'ala, hablullahil metin. Lusim Allahun subhanahu wa ta'ala të na bëjë nga ata të cilët kur të dëgjojnë fjalën ndjekin më të mirën. Wa aqimissalat.